Nuk e të lyj Bën ai me konturin tjetër. Bëj e but, kështu çak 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 çak. Kështu çak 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 çak. Tash i bëj vjezimet e Hapu. konturit. Ku bëhen? Hapu, hapu. Këtu, sipër. Sa nofullot? Jo, a, po. Këtu. Jo, fort. A këtu si për bëhet? Këtu lart, bëj. Në të Okej. gjitha vendet, Po si ta bëj pra? Kështu, ore, kështu, kështu. Opa, në të gjitha bravo. vendet që mendon që duhet të Po le se bëj unë e ti. snatched. Edhe ku tjetër? Po, o zot, o zot. Aplikohet kështu, aplikohet kështu. Bravo, bravo, bravo. Ai ma këtu të shqipë pak Po tani E që. shoh, e shoh, e shoh. E mos u se do me Bie 2 me minuta. abuzuar. Me çfarë hapet? Hape me këtë. Kjo futet tek Me fushën për lart. Po si të ecë puna tani nga ëndëre? Shumë mirë me ecë. Mirë? Po kjo këtu poshtë? Po s'ka. Tani pas bronzerit kemi paletën e Hexit. Hexit dhe kemi blushin ngjyrë roz. Hape pak, u hape këtu. Kemi paletën roz me furçën tonë. Kjo është për moza. Tani do vazhdoj Kjo është për monzat këtu thot Kristo. Një sekond. Buzët që i keni goxha të trasha, Mos kështu unë do qesh, shkoj mos me e nude. Po, Okej? no, Që të.